Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Dashi, dikush do të shprehë interes për ju sot, madje ka gjasa që të shprehë edhe ndjenjat. Është momenti i duhur për ata që janë në kërkim të dashurisë. Ndjehuni të lirë të flirtoni, por bëni kujdes të mos ndërhyni në marrëdhënien e dikujt. Sa i përket anës profesionale, nuk parashikohen zhvillime. Demi, do të jeni i zhytur në mendime ditën e sotme. Para se të nisni një marrëdhënie të re dashurie, përpiqeni të qetësoheni emocionalisht. Përndryshe do të përballeni me situata të papritura dhe do ta keni të vështirë të arrini ato që doni. Tregohuni të vëmendshëm gjatë bisedave këtë të shtunë. Binjakët, mos rrezikoni duke dalë jashtë kapacitetit tuaj. Përpiqeni të zgjidhni mënyra më të lehta për të vepruar, për të qenë më të sigurt. Nuk është dita e duhur për të nënshkruar marrëveshje apo për të bërë reforma në jetën personale. Gaforrja, kjo ditë premton të kalojë qetë dhe lehtësisht. Ekziston mundësia të eliminoni një konflikt të vjetër, të krijoni raporte të reja me shefat ose të sheshoni problemet me partnerin apo partneren tuaj. Beqarët e kësaj shenje mund të eksperimentojnë në dashuri, nuk rekomandohen shakat e tepruara. Luani, do të keni një gjendje të komplikuar e emocionale. Dëshira për të realizuar diçka ekstremisht ambicioze do t'ju shfaqet sërish. Ka gjasa që një prej familjarëve tuaj të kërkojë vëmendje të veçantë për shkak të një drame që ka përjetuar. Virgjëresha, mos lejoni zilin dhe ashpërsinë t'ju udhëheqë sot. Mësoni të kënaqeni me suksesin e të dashurve tuaj, përndryshe rrezikoni të mbylleni në vetvete. Përpiquni të ndihmoni të rinj që mund të vinë në punën tuaj. Këshillojeni dhe tregohuni tolerant ndaj tyre. Peshorja, nuk do të jeni të ekuilibruar emocionalisht gjatë kësaj dite. Skandalet dhe problemet nuk përjashtohen. Flisni me mikun tuaj të ngushtë për t'u ndjerë më mirë dhe rekomandohet të ushtrojeni fizikisht, pasi do të ndikojë pozitivisht edhe në gjendjen tuaj psikologjike. Akrepi, planet do t'ju ndryshojnë disa herë gjatë ditës. Para se të premtoni për të përmbushur kërkesat e dikujt, mendoni për pasojat. Megjithatë, rekomandohet të mbroni interesat e tyre. Mos lejoni dikë pranë jush t'ju përdor për qëllimet e tyre. Shigjetari, rrezikoni të harroni një premtim që i keni bërë vetes. Bëni kujdes me regjimin ushqimor, pasi mund të ktheheni zakoneve të vjetra. Parashikohet sukses në anën profesionale, por duhet të tregoni shumë vigjilent gjatë zhvillimeve në punë. Bricjapi, tregohuni vetvetja, përpiqeni të realizoni dëshirat dhe ëndrat tuaja. Mos jepni përgjigje standarde dhe mos flisni vetëm për motin. Ekziston mundësia të tërhiqni vëmendjen e një personi që ju pëlqen. Do ta keni mjaft të nevojshme të këshilloheni me familjarët tuaj. Ujori, ka gjasa të mos ndiheni komod gjatë ditës së sotme, mbi të gjitha në sferën profesionale. Do t'ju duhet të komunikoni me një koleg të cilin nuk e keni pëlqyer asnjëherë, ndërsa sa i përket anës personale, gjithçka duket në rregull. Peshqit, ekziston mundësia të nisni një aventurë e cila rrezikon të mos ketë sukses. Bëni shumë kujdes nëse ndërmerrni një hap të tillë dhe mos u bazoni vetëm tek fati. Rekomandohen shëtitje të gjata dhe yoga. Mund të takoni dikë rastësisht, çfarë do t'ju lumturojë pamas. Për më shumë video të tjera, mos harroni të na bëni like dhe subscribe në Gota News Albania.